mirë shumë. Rikthehemi përsëri rrugëve. Telebrata në mëngjesi. Mirëmëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Unë jam Arturi tash nga Tirana. Turosia? Mirë, çavonë di shumë. Mirë, sugdi vetë. Mirë. A motor? Na sjaroni çik për temën se unë jam në rrugë dhe e mora rasti. Ka që pash makinën tuaj aty në lanë. Aha, të shof me ty gaz me zemër ty. Po, pra, po. Kena një dy kërkesa ne, si Tironsa që jenë. Si Tironsa, pëse mi qenë korçar qar? Po, shumë më mirë akoma. Po, me që kena lenë Tironsa dhe famë shumë si Tironsa. Dijon. E kena pishë, e pasë nga të krali së Këndërbeu. Është drejta, apo është e gabuar që kush sjellë më shumë pare në shtëpi, ka më shumë të drejta për të kërkuar dhe vendosur? Po, tash si pas mendimit tim. Aha. Këtë bosh me një financier, në rrath parë. Ashtu da. Unë do vlerësoja një administrator të mirë, jo ai që sjell para. Sepse ne si popull kena dhe një thënie. Ne si popull kemi shumë thënie gjëna po. Po jo, për këtë punë kësaj. Do më thëmë, buri me qere dhe gruaja me qemshe nuk ja gjetë dot, nuk ja del dot. E marrësh. Dhe duke unë vlerësoj administratorin, duke qenë një administrator i mirë, duke kullandrisur paratë siç thot populli, nuk ka rëndësi fare kush komandon. Ka rëndësi që familjat shkojnë mirë, të plotësojnë gjërat minimale dhe maksimale kur del llogaria. Është shumë të drejtë, lla, po problemi është që po ky popull që thua ti thot edhe për ata që nikoqirllësin mirë, domethënë financat ose shtëpinë, i qujnë kurnac. Jo. Po ky popull është. Po, kjo popullë është... Po, po, pse ma se keni gjutë atë, ama pse bote gjiro ka strit? A keni gjua, pa? Po, nuk dini atë tjetër, nuk, që janë korqarët më keqëse. Më keqë, pa morën e goja. Po, se kam provu më guris vetën. Ama, ha. Për zotin, po. Nusja? Ke një minutë këtë a them? Po, re. Shkurt fare? Po, ma. Shkova të njëri, s'po ja themi emrin, po, themi emrin fshatit, në Mengulas ishte tjetëri. Do shkonde në Amerikë. I qova pashaportën dhe letrat, bëtë fjale pas viteve 90, 93, 94. Edhe tha shoku tha, di që ti tha, aty ke cepi rrugës tha. O ato buzi tha, merë ato buzi, shkon Tiranë si e qodhë. Nga me kolase nuk thonë shoku, thonë byra zer. E the mund, dhe shkë. Mi, mi e marrë vesh. Ata e the mund. Edhe shoku vajti, ose byra zeri, vajti 6 muaj në Amerikë, dhe kishe ditën $180. Zema. Edhe më tregoj rrugët. Pa logarit pjesën tjetër që cemet ne do paguajmë, pagoni ju ere. Ata kanë bukur dhe këta, do më në ditja të Benz dhe Audi, more veshti? Jo, se kanë gju, ose se kujtë e do. Po kjo byrazeri që e nga Amerika, po? Kishë bërë ca para, edhe u kjo. Dhe vendosi, qatë qatë Marta, Benz apo Audi. Quni dajë se to shë merolla, Benz ku ka si Benz janë e këti. Dërsa tjetëri e shoqa bashkë me të vlajnë, i thanë, shiko, Audi ka këto cilësi. Pra, du më thanë, këta vjenë, njësë është gjash, ka zëmë nga Korsha, në gjash e gjysë e për gradetë të burë. Pra, këpëtu që është Audi e për jo. Nese, kaluan këto, muaj e to, e tjere tjere, dhe si për fundim, këj mori Benz. Po, të shoqja, po mi ma, a folën bashkëni, a folën dhe erdi dhe vlaj që folën, po, tha folën. A të thamë për blerat e Audi të shërëshu, po, thamë, po ti pse mori Benz, po e mora, se... Orë ti, tha njeri, tha, dë, ja, në gjashtë nga Korça, në gjashtë e gjyshtë e përgradecë. Po, pse, oh. Pse, tha, që të bëja që në gjashtë e gjyshtë përgradecë, o, tha? Shule, shumë mirë, tha. A, prëndë e bëthem, prëndë e bëthem. Nise, këtë janë saj, umin që në pahajtë, ja rrasë i korçarve. Nise, Audi në njofë mirë, se atër kam pas makine për artime. Lame që bia, s'ka në ti. Mirë, Flori, unë të fajnë shumë për telefonatën. Rrugë të mbarë. Unë kisha dyqan, në qovë se shë mundur. Qa do bilita? Jo, më doja të bëje një intervista duke të kur gjithë në një temë për programin, për të financat. Direkt tek të marketingu, pas si problem. Po, me kjo numëri që mori se? Jo, do të qëmë të një mesaj numëri marketingut, pas si problem. Okej, të falenderoj, ditë mbarë. Lutem, Flori, gjithë të mina.